Kërë kemi parë arrestimet bushme, si që ishte rasti i Zotit Meta, deputetit PS-s Qyrbja, shumë eksponentve të tjerë të politikës. Qëfarë po ndodhë në Shqipëri, në këndvështrimin tëndë? Është, po themi, një buldozier i ndezur që nuk do të ndalet deri në pastrimin e korrupsionit? Ky ka qenë perceptimi i një pjese. Unë e mbështet veprimet e SPAK-ut, mbështet drejtësinë dhe demokracinë në Shqipëri. Ne duhet ta pastrojmë politikën tonë nga mafia që fillon që nga i polici thjesht, shefat e policive të lidhur me njëri tjetrin, me krushqira, me shekri, me mafien, gjykatësit, prokurorët dhe deri ke ministrat dhe deputetët. Unë kam qenë në disa takime dikur në vitet 2010-2012 dhe ku qenë dhe specialistët amerikan, po dhe strukturat e lartë të shtetit shqiptar që ka incizime për gjime të atashme me anë dhe të telefonave që janë shitur, kur janë dhuruar në formën edhe prokurorëve dhe gjykatësve dhe ministrave të tjerë. Kam qenë në disa biseda dhe ka shumë gjëra të qia, dhe më thënë të përtoj quaja kriminalistike, vjedhje që janë, është vjedhur Shqipëria, është vjedhur ti, jam vjedhur unë, jam vjedhur mundi i prindërve tanë, i gjyshve tanë dhe ka ardhur që ti themi mjaftë. Duhet bëhet një kërkim llogaria atyre vilave ku jetojnë funksionarët e lartë, që nga janë të ardhur apo disa dhe artist apo aktor me shtëpi mbi 2 milion euro, mbi 1 milion e gjysë euro, kur dihet që me rrogat, me ekonominë që ka Republika e Shqipërisë për 30 vitësh, që dhe në emigracion me djesë nuk mund të blesh një shtëpi të tillë. Prandaj mbështes SPAK-un, mbështes veprimet e SPAK-ut dhe të policisë shqiptare. Pra ne duhet i themi mjaft një korrupsioni 33 vjeçar dhe besoj që spastrimi do vazhdojë dhe burgosja politikanëve të lartë, që dhe të rangut lartë, siç ishte Zoti Ilir Meta, ish president, ish kryetari i kuvendit, ish ministër dhe shumë poste të tjera. Ndërkohë, se takon Zotit Meta dhe Zotit Berisha do të jenë të dy, dhe po themi në një formë të arrestit, qoftë në burg ose në shtëpi. Si e shek këtë për opozitën? Është një lajm i mirë në sensin që opozita mund të regjenerohet apo një lajm i keq për shkak se dy krerët e opozitës do të mund të bëjnë dot fushat në zgjedhjet e ardhshme? Sot është një opozitë shkatëruar që unë po e them që sot që Zoti Edi Rama dhe PS-ja për një mandat katër kanë fituar antagonizmin zgjedhjet, për arsye se nuk ka opozitë dhe nuk do arrihet që kjo opozitë apo dhe një opozitë e re që mund të jeni partia e treja të sigurojnë një fitore të thellë apo një fitore edhe të brisht për të qeverisur vendin. Edhe një mandat tjetër 4 vjeçar PS-ja, nuk e di atë herë Zoti Rama apo dikush tjetër, po përsëri PS-ja do të fitojë zgjedhjet. Është për ta vërtetë që opozita shqiptare është shkatëruar që atëherë ku Zoti Berisha i adhurovi Zotit Basha kryesin e PD-s, kështu që u bën disa marrëveshje në dëm të opozitës së vërtet shqiptare dhe kemi këtë përfundim. Ndërkohë, Zoti Lala, se takon edhe situatës në Maqedoninë e Veriut, kemi parë një letër të kreut BDI, Zotit Alia Meti, në raport me kancelarit më të rëndësishme perëndimore, përfshirë edhe Shtetet Bashkuara, Gjermaninë, e kështu me radhë, ku flitet për pezullimin ose regresin e bërë në të drejtat e shqiptarëve. Si e ke parë mesazhin e Alia Metit? A ka rënë ai në vesh ku duhet të bjerë dhe a ka patur reagim që pas reagimit të tij? Letra e Zotit Alia Meti erdhi si përfundimi dhe i disa aktivitete anti-shqiptare për të drejtat e njeriut, për të drejtat e gjuhës shqipe të zbatuara prej 22 vitesh të financuara nga BE-ja dhe SHBA-ja që të arrihet zyrtarizimi i gjuhës shqipe, të drejtat e pakicave kombëtare, të drejtat e shqiptarëve, ku qeveria që është themeluar tashmë nuk është themeluar në bazë të drejtës së votës që do t'i përfaqëson të BDI-ja shqiptar, por në bazë të oreksit të partisë Maqedone VMRO, kemi ardhur në një situatë shumë të keqe ku po prishet gjithçka e harmonizuar, e ndërtuar, e mirëpresuar midis dy komuniteteve ndaj Maqedonasë dhe shqiptare dhe sipas asaj Zoti Alia Meti dërgoi një letër të tillë, e cila ka patur një reagim djell se partia nga ish diplomat apo diplomati i SBA-ve, Daniel Server, i cili ka thënë që gjuha shqipe është zyrtare dhe është kjo buron nga marrëveshja e orit të 2001-shit dhe duhet zbatuar e drejta e votës së shqiptarëve që përcaktojnë ato kush është fituesi në kampin shqiptar. Është për ta vërtetë që Maqedonia po ecën kundër linjës së Bashkimit Evropian dhe Evropës duke shikuar nga Budapeshti, Beogradi dhe Moska. Kjo ndihet shumë këtu, ka rënjet e ekonomisë, ka mos besim të qytetarëve ndaj qeverisë, duhet thënë që shqiptarët përfaqësohen
për fatin e keq 98% të deputetëve shqiptar që janë në qeveri të Vlenit janë në nivelin e mesatarëve, përfaqësohemi nga Hoxhallar, për fatin e keq përfaqësohemi nga Mufti, domethënë që njerëz besimtar që do të ishin vetë krishterë nuk duhet të ishin merreshin me politikë, por duhet kryenin misionin e tyre të paqes, të besimtarëve të tjerë. Pra niveli i përfaqësimit shqiptarëve në qeveri është në nivelin e mesatarës, në 98% është për targë keq. Nuk përfaqësohemi me njerëz dinjitos, profesionistë, të cilët do t'i bëjmë ballë këtyre presioneve të VMRO-s, e cila po shkel të drejtë e njeriu, siç e thashë edhe e drejta ime. Cilat janë të drejtat që kanë pësuar regres në këndvështrimin tënd dhe në atë që është folur në Maqedoninë e Veriut? Është shkelur e drejta e balancusit që thonë që duhet të punsohen shqiptar mbi rreth 20% të etnisë shqiptare, tani nuk punsohen më në administratë shtetërore në bazë të etnisë ligjit, janë hequr nga janë pushuar nga puna rreth 1000 shqiptar dhe janë zëvendësuar me etnitet maqedonas. Kjo është rëndë, domethënë 1000 shqiptar që kanë qenë në vendime pune, kanë pasur të tillë, janë hequr brenda 4-5 muajve dhe është një numër i lartë i frikshëm. Tashti bëhet tentativa për zvoglimin e të drejtës së gjuhës shqipe, ku nuk do të ketë nderi në të i takon që me ligjë që tjetë gjuhë e dy zyrtare në Republikën e Maqedonisë, po dhe jetë një gjuhë si që është pakisa komtare greke, apo Maqedonin Shqipëri, apo Vlehe, që kanë të drejtën e gjuhës atyre, që që dhe gjuhë shqipe, ku popullësia jo në shumicë, është duhet të themi këtë rreth 56% e popullësisë në Republikën e Maqedonisë i përkasin besimin islam, në bas statistikave, por dhe në bas të statistikave të vitit 2020, 33% e qytetarëve kanë pasaportën në gjuhën shqipe. Kjo tregon që ne jemi një popullsi numër dërmues që po na shkelën të drejtat e gjuhës, të drejtat tona që na takojnë në bazë të ligjeve dhe gjatë të dëshmorëve të 2001-shit. Tërko, Zhvillava, se takon faktorit shqiptar, vion të mbetet ende i përçar edhe për këtë çështje dhe si mund shpjegohet regresi në këto të drejta? Është përtar, për fatin e keq, shumë financues nga Serbia, fondet fsheta, apo Irani, Rusia, po qoftë dhe nga Maqedonia, arritën që të themelojnë rreth 8 parti apo 9 parti shqiptare, që nuk duhet kishin kaq shumë parti, përveç 2 deri në 3 shumica, dhe kjo ka bërë që partitë shqiptare dhe që janë qeveri përbëhen nga 5 parti, që ka njëri ka një deputet, njëri ka 3 deputet, një tjetër 3 deputet, një tjetër 3 deputet dhe një tjetër 5 deputet. Në krahasim që BDI apo Fronti Evropian kanë 18 deputet. Kjo tregon për çarjen e shqiptarëve është bërë me një projekt akademik, duhet ta themi, qoftë nga mbështetja ekonomike ruse, serbe dhe nga Irani ka dhëna të tilla, por këto të dhëna Republikës Maqedonisë nuk i interesojnë ku bëhet fjalë për shqiptarët që dëmtohen. Ato përkundëzin mbështetin strukturat e shtetit të Maqedonisë për mbështetin gjithmonë veprime dhe projektet anti-shqiptare. Dhe i pyetës fundit, zoti Lalla, nga Shqipëria, nga Tirana zyrtare, duhet ketë një reagim për situatën? Me aq informacioni që kam unë, po letra e zotit Ali Ahmeti është i kanë dorë dhe zotit Rama dhe shumë presidentët e Shqipërisë dhe të Kosovës, dhe ato normal që duhet marrin vendimin e tyre. Për fatin e keq nuk kemi hapur dhe konsulatën shqiptare në Manastir për kaq vitesh, ku janë 17 konsulata, ku popullsia jonë atje po ikën, po e praktikojnë qytet historik. Duhet të fillojmë këtu më parë, hapim një konsulat në Manastir, kemi mbështetjen e diplomacisë shqiptare, sidomos Shkupit, kam një mbështetje të tillë ambasadori që ka ardhur, drejton me tani ka rreth 3-4 muaj që ka ardhur dhe ka ato veprime, por Tirana duhet të jetë më e zëshëm. Kjo gjë ndodh që Tirana nuk është e zëshëm, fal këshillave që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i japin Shqipërisë, që duhet jeni pak më të tërhequr në krahasim me Maqedoninë, se është një shtet i brish që mund të coptohet shumë kollaj. E qartë. Zoti Lalla, shumë faleminderit që ishit me ne, kënaqësi të bisedonim.